Sali Berisha deklaroi se të hënën opozita do të tubohet para selisë së qeverisë, duke e quajtur kryeministrin Edi Rama përgjegjës për tunelin e Llogarasë dhe dosjet e tjera që po hetohen nga SPAK. Hapim protestën e parlamentin qytetar, foltoren parlamentare qytetare para kryeministrisë. Një herë në javë, ku deputet dhe qytetarë do të thonë, do të flasin, do të thonë zërin e tyre. Pra, ky është qëllimi i kësaj proteste. Protestat tjera do po projektohen dhe do organizohen, por ato do pregatiten dhe do thirren në kohën më të përshtatshme. Krahas betejës me qeverinë, Berisha paralajmëroi nisjen e analizës dhe turit të dëgjesave me qytetarët. Analiza do filloj menjëherë dhe turi im do filloj menjëherë. Pres me padurim ta filloj. Filloj takimet në të katër anët e Shqipërisë me demokratët, demokratët, qytetarët, qytetarët, me shpresën dhe besimin më të madh se shqiptarët me guximin, energjinë dhe kurajën e tyre do përballen dhëmb për dhëmb me këtë regjim dhe do çelin përsëri. Sali Berisha e quajti farsë zgjedhjet e pjesshme në 5 bashki. Në bashkëbisedim me qytetarët, Berisha tha se nuk ishte gabim fakti që dolën me kandidat pavarur, por sipas tij edhe ky variant dështoi se Rama nuk bën zgjedhje. Opozita dëshmoi dhe duhet dëshmoj vullnet për hapje. Duhet dëshmoj vullnet për hapje. Dhe edhe njëherë i falënderoj shumë të gjithë ata që kandidatuan si të pavarur. Por çfarë faktoi kjo? Se në asnjë variant Edi Rama zgjedhje nuk bën. Së dyti, populli e braktisi Edi Rama. Një braktisje e ekzemplare. Lideri i opozitës e reagoi gjithashtu ndaj deklaratës së Ramës për përdorimin e kamerave inteligjente në zbardhjen e atentatit në Rinas. Ky deklaroi se na mungonin kamerat. Po cilat kamera mungonin? Po shqiptarët për atyre kamerave që janë aty panë çdo gjë, panë gjithçka me detaj. Berisha u ndal edhe në çështjet e shëndetit të qytetarëve. Në kthetrat e më të pamëshirës, vdekjes kryer një krim kundër njerëzimit, pa ilaçe, të lësh pa ilaçe. Sot, pikërisht sot, pranoj se i lam pa ilaçe sepse nuk kishim, se ata ishin shumë. Unë ju garantoj se të gjithë ata pa përjashtim, të gjitha ilaçet e tyre të cilat është e vërtetë se janë të kushtueshme dhe shumë të kushtueshme, të marra së bashku nuk kushtonin kurrë as dhe 1/5 e shpenzimeve personale të Edi Ramës për avion, për makina, për kopshin e Edenit, për Giro d'Italia. Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, komentoi edhe marrjen e kryebashkiakes së Roskovecit, Majlinda Bufi, si të pandehur nga SPAK. Që Bufi ishte një delinkuente, e kam denoncuar me dhjetra herë qytetar digital dhe unë kam publikuar statuse. Por cili do jetë përfundimi, të mbetet për ta parë se jam i zhgënjur nga moria e pafundme e akuzave boshe. Berisha njoftoi gjithashtu se ligjin e sapo miratuar për barazinë gjinore do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese dhe do të mbledh firmat për një referendum, duke e paraqitur si rrugë për të garantuar zbatimin e ligjit në mënyrë të drejtë. Ligjin sigurisht ne do e çojmë në gjykatë kushtetuese, por ajo mos prisin ndonjë gjë. Gjykata kushtetuese është në kontroll, ka faktuar që është në kontroll në tërësi, jo në çdo akt. Ne do bëjmë gjithçka që ta zbërthejmë, ta qartësojmë para çdo qytetari këtë ligj dhe të kërkojmë referendum për abrogimin e tij. Protestat e opozitës pritet të shndrohen në një seri aktivitetesh javore, duke theksuar tensionet e vazhdueshme mes mazhorancës dhe opozitës në Shqipëri.